Bashkia e fusharës dhe të karën. Po mi pse të mund gjithmonë me ndoj që ti e i pukës? Si është puna e një individi të spikatur. Ka i bashkit vogël, ti me ndoj gjithmonë që aji e ka bashkine madhe dhe jo aji tjetëri që ka në kra që nuk është i spikatur sa kjo i pari. Kështu që ndjesë, po unë gjithmonë me ndoj që ti e i bashkis pukës. Me gjithë me që doli emri, se me ta tjere takoj më shpeshu, juve më sulem pa. Falemderit, zote i kryeministër, ju përshëndes edhe juve kolegëve të mi. Unë jam kryetari i bashkisë Puk. Për ndime e ditë të shqe. Gjithmonë me hilën fusharësit, me sjenë se Puk është një dhe në jemi të ndamë në dy bashki. Shiko, gjithë. Gjithmonë mundohet me marë, me ba fusharësit në qenër. Por, kuptohet, ka ngell dhe ja e vjetra, Puka është. Shiko, në qofse po të ndahet në 50 bashki. Në qofse do ta hapi, hila këtë temë me një tentativë për referendum, un ç'a lidhesh kam atje do të them fusharzin. Por duhet me shpall hilën kryetar të përjetshëm. Patjetër. Se po iku po iku hila e tjetrit do duket pra fusharzi sigurisht është xhep fallco. Un ju falenderoj tanë kjo proces që ju ba që në fillim dhe me Ministrin e Shtetit, rezulton në fund që ishte diçka shumë pozitive, edhe për, jo për pagat, por edhe për mënyrën se si u qas me legalizimit, me ato planet e menaxhimit, me mënyrën edhe këtë portalin e bashkëqeverisës, që është një vlerë edhe për ne, edhe për banorët, edhe për problematika që janë apo na duhet ne për me i zgjidh me qytetarët. Unë, me të vërtet, jam një vit e gjysë në mandatin si kryet bashkiak. Do të dalë pak jashtë temës, sepse për këta jina shumë okej. Okay. Jam në bashki që konkuroj me projekte, dhe mos doshme, sepse është detyra jonë, me ishe bëjë gjithë qytetari, kam një vit e gjysë që nuk gjej asnjë lloj mundësie, zero investim janë në bashkinë e Pukës. I sigurt. E sigurt. Kuptohet në fushën e bujqësisë, s'pa lëmë atë të rrugës, sepse rrugë dojnë në gjithë, nështë edhe fondët, por bujqësia është aja që ne në lidhë me atë aksesin që ne dona që Puka tjetë turistike. Edhe turistike pa një bujësi zhvillume, tu pas ato kanalet vadice që i njëmojnë fërmërt, nuk mund tjetë me bëhat i turizm që në rrushëm. Ushqimet bio, kuptohet që i gjanë në të zona, por ata dojnë një mështetje. Unë edhe pak para do ditëve bëm një panajirë aty në Puk, ishe shumë një organizum, shumë mirë dhe me ato organizatat edhe ishin edhe profesorët e Ministrisë Bujqësisë, jo në rang ministri sepse kishte probleme të tjera, erdhën dy drejtora, ata morën iniciativa. Aty duhet në Puk kërkohet që të jetë një qendër që nuk ekziston, është për trajtimin e këtyre fermerëve, duhet për bazë mujtën, shitjen e produkteve këtyre bio. Pra, do të thotë që edhe ajo jo famshmja, por Puka është e bukur sepse është investuar kohë funit në infrastrukturë, tre linje urbane, por unë kam qytet i Pukës ka 11 bloqe pallatesh që janë në shemje sipër. Edhe infrastruktura për rreth shumë e amortizuar. Po të shifet, unë kam konkuru me atë të fondi shqiptare i zhvillimit, por nuk e kam gjithë mështetin, dhe thuat që Puka ka marrat pjesën e vetë, nuk e di, unë kërkoj mështetje. Ka baj shaka ka i herë me kryetarin e bashkisë Shkodër, i kam thënë që na kina kry plaka atje, kurse ne i na prest. Kështë që
Ne mbështetjen e dojmë, Pukën dëna me vizitu, edhe me bëa turistike, jo për Rogdotën, si kryetar bashkije, por për gjithë shqiptarët edhe manej. Të falenderojmë. Të falenderojmë. Edhe më falni për edhe më zgjatjen. Më dole vetë në shteg, të nxora unë në shteg. Tani, personalisht ty, po flasim me ti se partinë e punës nuk flasim me ju, Hilës, kryetarit bashkisë Mirëditës, ju kam thënë, bëhuni ju promotor të iniciativave të përbashkëta me fermerët, bëni projektin e qendrës së ngrumbullimit të produkteve që keni atje, krijoni një kompani bashkia me fermerët me një kapital sa ta keni ju të mundur dhe më sillni projektin dhe ne do t'ju mbështesim me fondin e garancisë sovrane për bujqësinë që juve të ndërtoni qendrën e para. Mbledhja historike e Shkodrës sa kohë bë? Sa kohë? 7 muaj. Unë nuk e kam i projekt për ta mbështetur Pukën, se ta kam kërku. E dyta, ju kam thënë, të kjo vlen për gjithë, dhe është e habitshme që nuk ka projekte tilla akoma. Ju kam thënë, çdo lloj pozicioni ushtarak që keni në për teritor, se keni atje e parte, dhe që nuk është pjesë, nuk është domethënë një vend ku ka raketa, si që kemi në Tepelen, për shumë, avion, luftarak, si që kemi në Përmet, ose të tjera materialet rënda, merëni, bëni projektin dhe kryoni agroturizm ku bashkia tjetë pjesë me partner lokal atje ose me shumë nga ta investitorë që potencial që juve, zona ju i ka këtu në Tiranë, edhe janë të listumë si oligarke, ku dihun se si i quin, po dhe nga ta që janë jashtë. Nuk kam as një, nuk kam shenjë që ka ardhë një projekt tjetër. Edhe e fundit, problemi që ke ti me fasadat, e ke me Hilën, nuk e ke me mu. Sepse fusharzi thot, Puka ka marrë shumë. Ta shti është koha të marrim ne. Me gjitha të, lajmi që po t'japë është që një projekt për këto, për të vazhdua të projektin, nuk e di se sa i madhë, po një projekt që është e fondit zhvillimit, është në listë, në listën aktuale. Kështu që kur të konfirmohet plotësisht se kam pa vetë, do ta marrësh lajmin edhe do filloj puna atje. Më dole vetë në shtek, faleminderit që më dole tani, rëndësi ka që u vrave i gëzuar. Shumë faleminderit gjithë.